Me ndryshimin e kushtetutës, ra dhe ajo tradit. Se përmëndin kemi traditën e tjera, tradita ra, se ndori një gjallë e madhe, ndodhi një tërmet politik karakterit ndryshoj kushtetutën. Se e kanë qenë fjallin tërmet, pra ndaj e themu. Pra, tërmeti politik që do thot ndryshimi i kushtetutës, prishe një tradit. Prishe një tradite, do thot që natyrshëm, ligjë zgjedhor do të reflektoj ndryshimet e reja. Po mi unë e thash, për natyrshëm, për provokim, për njerëzit inteligent, nuk e hanë provokimin. Me gjithë të, s'ka gjithë. Kjo të regon që fjala tërmet politik ka dimensionet shumëta dhe edhe ata që do donin t'i vishnin. Nese, të lutëm. Mirë, lëvizje tektonike politike. Kjo do t'ishtë, kështu që nga kjo pikë pamje, qatë duhet të temë, të këthejmë se kje një shaka.